Konkurentët e ekipit të tundimeve treguan sot mëkatet e tyre, ndërsa rrëfimi i pazakont ishte i Kletit. Ai tregoi se kur ishte 5 vjeç ka hedhur një kal nga ura teksa po luante. Këtë episod ai e tregoi si mëkat, teksa tha se kafshët janë më besnike se sa njerëzit që ndonjëherë kafshojnë dorën që i ushqen. Kam hedhur kalin nga ura, kam qenë i vogël gati 5 vjeç, fëmijë hiperaktiv. Unë tani i dua shumë kafshët, janë qenie që një herë ti ushqesh, të mbajnë mend gjithë jetën. Dërsa ka njerëz që kafshojnë dorën që i ushqen. Prandaj vendosa të shkruaj këtë mëkat, e bëra duke luetur, e kam shkruar të reflektojnë të gjithë, jo vetëm unë, tregoi konkurrenti Kleti Qemalli.